Miq të nderuar, duke ju dëshiruar një mbrëmje të bukur sonte, do lexoj disa poezi nga libri im. Libri është Porta e Botës, një libër për fëmijë të rinj, kryesisht pra poezi e fabul, pra nga bota e të rinjve dhe fëmijëve. Shpresoj të sjellim pak disponime edhe për ju në këtë mbrëmje të bukur. Të jesh dallëndyshe. Të jesh dallëndyshe nuk është dhe aq keq. Ta liron gjithë botën, vizën kush s'ta heq. As në ambasada s'duhet pritur radhë, eja sot e nesër se viza s'ka dalë. As për aeroplan biletë kush s'kërkon, aq më bën për mjegull e s'po fluturon. Se për doganier s'e kemi dert fare, bartim ç'të duam kalimi pa pare. Në rrugë policia kurrë s'na ndalon, s'na bën për dënime, as nuk na qorton. Të jesh dallëndyshe shumë kush e lakmon, nuk të duhet vizë kudo që shtegton. Tashi do lexoj një poezi e fabul tjetër për kureshtjen tonë, pra, sa jemi kureshtar ne të dimë për të tjerët. Sa kureshtar që jemi. Do t'ju tregoj juve sa kureshtar që jemi, punët e privatësisë t'i dim njëri tjetrit. Për veten shumëkush s'kemi dëshirë të dal, për tjetrin duam ta dim sa para në xhep i mban. Fqinji fqinjit vet gërryejmë sa s'ka të sosur, kemi dëshirë ta dim dhe sa lugë ka në sofër. Në çështjet private gërmojmë pa ja nda, ta dim sa më mirë ç'djalë a vajzë ka. Për nusen e shtëpisë hulumtojmë pa nda, sa kureshtar ta dim ç'vese e ar ka. Për halla e teze edhe për miqësi, sa merak që jemi raportet i dim. Me detyrë hulumtuesi veten e ngarkojmë edhe kur çështjet tona shumë na rëndojnë. Me vese të kota veten e ngarkojmë, harxhojmë kohën kot, veten e harrojmë. Dhe edhe një poezi tjetër, pse pse xhelozon? Kur shoku i klasës në mësime mëson, për nota të mira pse e xhelozon? Kur një shoqe jotja ty ta kalon, është më e bukur pse e xhelozon? Kur një shok i yt është më punëtor, i shkojnë punët mirë, pse e xhelozon? Kur një mik i yti në jetë përparon, ka bërë pasuri, pse e xhelozon? Kur një mik i juaj lart ngjitet e shkon, ka tituj shkencor, pse e xhelozon? Kur një fqinj i yt të shtëpi të bukur ndërton, gëzohu dhe ti, pse e xhelozon? Nga pak xhelozi ndoshta të gjithë kemi, jo të xhelozojmë, por të bëhemi si tjetri. Ai që në jetë do të xhelozojë, vuan nga smira te psikologu të shkojë. Në pyllin me lisa një dhelpër dinake. Në pyllin buzë lumit të sosur s'kanë intrigat, ndër kamsat e huqit rrënjë s'kanë zënë, sa kanë zënë të ligat. Ujku qysh moti sherrin e kishte vrejtur, në heshtje po i shikonte veç punën e vet. Njësoj dhe Arusha, shumëçka po përpinte, injoronte çështjen, pak dembele që ishte. Për derrin e egër problem s'ishte fare, as që çante kokën çështjes t'i gjejë çare. Intrigat vazhduan mbi pllumbin e bardhë, nuk kish faj i gjori, radha i kishte ardhë. Korbat për të zeza s'e kishin mërzi, ndonjë kockë u mbetej sa për ta lëpirë. Lojrat dolën n'dritë kur u ngjit kur iu ngjit bilbilit për këngën e bukur se ish më i miri. S'ish problem i sotëm gjithë kjo grindje n'pyll, ish një problem i vjetër qysh kur shoqata u mbyll. Për grindje në pyll të gjithë e tregojnë, një dhelpër dinake shumë e akuzojnë. Çështja u përhap, fjala mori dhenë, tani as pesë para lëkura s'i vlen. Ç'thanë? Ç'tha një arush për hamamin e vjetër sa sa saçi mbi të flija duke u pjekur? Ç'tha një dhelprushe për kulën në skarë, ajo është e coftë, ndaj s'duhet ta marr. Ç'tha një ujk për plisat e bardhë, sa shumë qengja paska atje në pazar. Ç'tha një dhi e egër bregut nën kala, bar i mrekullueshëm që askund s'kam pa. Papritmas u trembën natën dëgjojmë, por atë vetëm pulat dinë mirë ta dallojnë. Rrugën e të ligut kurrë mos e preferoni, në udhë të pakrye mund të përfundoni. I marri në jetë mos lejo të të prijë, verbëria e tij fatin të ta nxijë. Mos i bëj si varka kur hidhet në det e drejtojnë valët busullën humbet. Maçoku mistrec. Një maçok mistrec thonë ka xhelozi, besa shumë inat e zemrën lajthi. Thonë përpara tij askënd s'e duron, në punë e veprime askush të mos i kalojë. Si moti dikur do të mbetet i parë, kur macet e zeze i shkonin vërdallë. Mustaku i tij thonë ku s'ka hyrë dhe pjata të huja shpeshherë ka lëpirë. Ka mbjellë shumë të liga e plot armiqësi, kanë ndryshuar kohët, iku koha e tij. Vjedhas e përvjedhas në heshtje qetësi, besa me urti kaluarës i hedh hi. Sot edhe merita maçoku kërkon, në rreshta të parë vendin e mëton. Harron ky maçok të bëmat e tij, Nuk pas ngrënë përsheshi ka mbetur kjo tepsi. Kujt i vlen lëkura? Në kuvend të pyllit kafshët kuvendonin lëkurën e vet çdokush e lavdronin. Ariu lavdrohej, unë kurrë s'e kam ftoftë, kjo lëkurë e trashë ma mban trupin ngrohtë. Ujku me një anë dhëmbët po i kërcëllente se kush pak të ftoftë e si ta lavdronte. Një derr aty pranë as që po dëgjonte, kruhej për një lis shpinën e lavdronte. Lepuri me një anë unë e kam të hollë, por aspak s'më mërdhin kjo e bardha borë. Dhelpra plot zemërim lepurin injoroi, lëkurën e vet nisi ta lavdrojë. Bile në qytet këto zonjat me taka gjatë stinës së dimrit na i bartin te qafa. Një gjahtar i fshehur në skaj të pyllit pranë, kur e dëgjoi dhelprën, shpejt ia bëri panë. Faleminderit miqtë e mi. Ishin disa poezi të zgjedhura, poezi e fabula nga bota e fëmijëve dhe të rinjve, për të sjellë pak disponim për mbrëmjen tuaj. Kalofshi bukur.